se te e kanë qenë së bashku duke ndërtuar veshje, kjo për shkak se kështu ka urdhëruar vëllai madh. Ata nuk duhet përdorin material tekstile, por këtë pasoj, ato janë përkushtuar jashtëmasë shumë. Por Tea nuk kalon pa ja përmendur edhe një herë termin pervers Luizit. Luiz, hajde ta mbarojmë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Do ham, do pim, do qeshim, çfarë të duash ti do bëjmë. Leje mos ma thuaj kështu se më karikove, çfarë të duash ti do bëjmë, ç'është kjo çfarë të duash ti? E sheshi e pervers, më gaboni stik ti mua. Pas refuzimeve të vazhdueshme të Kiara Titos, Luizi nuk e ka përjashtuar mundësinë e flirtit me vajzat e tjera brenda Big Brother VIP Albania.